Përpara një muaji emisioni Fiks Fare transmetoi një problematikë të shkollës së mesme të bashkuar në Leskovik, ku klasa e 3 e kësaj shkolle ishte pa mësim në mungesë të një mësuesi. Me një herë pas transmetimit të kësaj problematike në emisionin Fiks Fare, zyra arsimore Kolonjë dhe drejtoresha e shkollës Jani Vreto në Leskovik kanë marrë një vendim që klasën e parë dhe klasën e tretë t'i bashkojnë dhe mësim t'i japin mësuesja e klasës e parë. Pikërisht këtu ka lindur edhe një problem tjetër, pasi prindrit nuk janë dakord që fëmijët e tyre të marrin mësim në klasa të bashkuara. Shikues të nderuar, kujtojmë problematikën e fëmijëve të shkollës në plan të bardh, të cilët nuk frekuentonin shkollën pikërisht sepse ishin në klasa të bashkuara. Arsyeja pse prindrit e fëmijëve të asaj shkolle, po ashtu edhe të shkollës në Leskovik, nuk i çojnë fëmijët në këto klasa të bashkuara, është se sipas tyre, cilësia e mësimit është më e ulët. Kjo në fakt është vërtetuar me fëmijët e shkollës në plan të bardh, ku nga testi që bëri Ministria e Arsimit thuaj se 90% e fëmijëve rezultuan mbetës. Kjo frikë është edhe në shkollën në Leskovik. Nëse i qëndrojmë udhëzimit të Ministrisë së Arsimit në shkollën në Leskovik, duhet që të ishin 3 klasa në arsimin fillor dhe jo 4 siç janë sot. Pra ky udhëzim është zbatuar për klasën e parë dhe të tretë, por nuk është zbatuar për klasën e dytë dhe të katërt, pasi në këtë shkollë marrin mësim 39 nxënës në arsimin fillor. Çfarë është bërë për problemin e fëmijëve të klasës së tretë? Në tetor, në 31 tetor të 2019-s, pra kur ata morën thesh dhe njoftova që pra ne nuk mund të vazhdojmë dot t'i mbajmë klasat të hapura, sepse nuk na lejon udhëzimi 30 i shtatorit. Në fakt duhet ta kishit bërë që në shtator këtë vitës, po për shkak të këmbëngulljes dhe të irritimit që kishin ata prindër që ne nëse bëhet bashkimi i klasave, ne nuk do të sjellim nxënësit dhe ata kështu vepruan. Unë i kam mbledhur pothuajse jo vetëm para dite, i kam thirrur. Edhe mbas dite më dashur, ti thërris prindrit e të dy klasave, edhe me protokoll. Që juve po shkelni ligjin 69 nenin 68 që kjo quhet mosardhja e fëmijëve në shkollë, quhet neglizhencë prindërore. Dhe nëse ju vazhdoni, atëherë do të veprojnë organet ligjore pastaj për të detyruar ty si prind për të sjellë fëmijën në shkollë. Sepse është një ligj tjetër. Pra që nga data 31 tetor, fëmijët nxënësit e klasës së tretë nuk kanë ardhur në shkollë. Nxënësit e klasës së tretë, sepse klasa e parë filloi të vijonte, sepse u bëra të qartë jumë pse ne keni, sepse edhe këta prindër këmbëngulnin që ne nuk e sjellim fëmijët nëse vetë klasa e tretë. Cilat institucione keni lajmëruar për këtë lloj situatë? Unë kam njoftuar edhe zyrën. Keni një shkresë? Zyrën shkresë nuk kam, po drejtorinë e përgjithshme të arsimit parauniversitar. E keni njoftuar me një shkresë? Me një shkresë që është dita e dytë, pra në momentin që është dita e dytë, e pastaj në telefon që fëmijët vazhdojnë të mos vijojnë. Për një mungesave 25% qytet vjetore do të veprojnë organet ligjore. Sa nxënës keni në arsimin fillor? Në arsimin fillor janë 39 nxënës. Sa klasa keni? Kemi aktualisht 4 klasa. Udhëzimi 30 nuk e lejon, por në momentin që klasa është e hapur dhe mësuesi është i emëruar në shkollë, vazhdojnë të jenë klasat të hapura. Për çfarë do të thotë kjo? Për shkak edhe të vështirësisë që ka qyteti Leskovikut shumë larg nga qendra, na Erseka, është vepruar kështu. Pra ju keni shkelur udhëzimin e Ministrisë së Arsimit? Do të thashë shkelur për të mirën e komunitetit, për të mirën e nxënësve, për të ofruar pa tjetër shërbim cilësor, sepse sot po flitet me forcë arsim cilësor. Pra klasa e parë dhe klasa e tretë që ju do bashkoni nuk do ketë arsim cilësor? Këtë gjë nuk mund ta them për Leskovikun. Mësuesit që ne kemi këtu në Leskovik janë të gjithë me përvojë mbi 20 vjet punë.